Put your hands out. Both. Një diamant masiv 2492 karatësh i dyti më i madh në botë është zbuluar në Botswana. Njoftoi të njëjtën kompania kanadeze e minerareve që gjeti gurin. Diamanti u zbulua në minierën e diamantit Karoe në Botswanën, perilindore duke përdorur teknologjinë e zbulimit me rreze X. Kompania nuk dha një vlerësim për vlerën e gurit të çmuar, por për sa i takon karatëve, ai është i dyti pas diamantit Sulinan. 3106 karat është të zbuluar në Afrikën e Jugut në vitin 1905. Ne jemi të entuziasmuar për gjetjen e këtij diamanti të jashtëzakonshëm 2492 karatësh, tha kompania. Kompania kanadeze ja prezantoi gurt me përmasa sa një pëllëm presidentit të Botswanës në zyrën e tij. Më kanë thënë se ky është diamanti më i madh që është zbuluar në Botswanë deri më sot dhe i dyti në botë, tha presidenti, duke përgëzuar kompaninë për gjetjen e tij. Sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, Botswana është një nga prodhuesit më të mëdhej në botë të diamantëve, të cilët janë burimi kryesor i të ardhurave të saj, duke përbërë 30% të produktit të brendshëm bruto dhe 80% të eksporteve të saj. Për vendin shumë i thatë dhe me popullsi jo të dendur me 2.5 milion banor, ishte i varfër kur fitoi pavarësi nga Britania në vitin 66. Diamantët u zbuluan në nëntokun e tij një vit më vonë dhe sot Botswana është prodhuesja më e madhe e diamantëve në botë për nga vlera. Kompanitë që punojnë për nxjerrjen e diamantëve i paguajnë një honorar qeverisë për çdo gurt të shitur. Me një diamant të këtyre përmasave, shoh rrugë që ndërtohen, tha presidenti, ndërsa fotografoi duke mbajtur në dorë gurin e madh. Disa ekspertë kanë vlerësuar se guri mund të blejë më shumë se $40 milionë.